qytetin e Lacit janë miq, ose në atë që quhet kryeqendra e Kurdinit. Është ora 10 e paradites, ditë shiu është, ju e vutër edhe nga planet që kolegu im i soli për mes sigurit kamerës, qytetit është në Levizje. Dhe unë jam sotu për të shkuar në një zonë që bën pjesën hartën e Kurbinit, në fush kuqe. Por, për para se shkoj atje, ka ndodhur diçka e bukur këtu para disa ditësh. Me rastin e ditës ndërkombëtare të tokës, këtu me qindra fëmijë, nxënës shkollash të rinj, kanë demonstruar. Më së miri, në mbrojtjet e mjedisit të qytetit Laçit, por edhe të gjithë zonës Kurbinit. Për këtë, duhet të takoj mikun tim, kolegun, gazetarin pra Imer Hysa, që njëkohësisht është edhe studiues i historisë, është veteriner me profesion dhe punon në bashkinë e qytetit, dhe nuk ka vend që i meri mos e di, po edhe që banorët vendas mos e njohin emrin. E takojmë, faleminderit. Hej, përshëndetje Imer. Mirëmëngjes, mirë dita. Si jeni? Mirëshëndet, zoti gjeni. Bie shi sot, por... Po, sot dje shi, po... Besoj se... Po, disa sekonda, po. Pa tjetër. Nuk do na lagin shumë. Ja, ja. Sa po i kam prezantuar, i kam njohur pra edhe... ata që ndjekin emisionin tonë Vere Jug, me Laçin në një ditë shiu, dhe me ju, që duhet mësini këtu një informacion lidhe me atë që ka ndodhur para disa ditësh. Pra, dita ndërkombëtare tokës, e festuar, po thëmë kështu, nga nxënësit, nga fëmijët e qytetit Laçit. Ju më ta kujtoni shumë mirë atë ditë. E veçanta asaj dite ka qenë me nxënësit e shkollës së mesme, arsyefi Gjeçovi të qytetit Laçit. Me qindra nxënës, me bicikleta, kanë pedaluar rrugëve qytetit dhe me qindra të tjerë përmes çadrave të dekoruara me materiale të ricikluara, kanë parakaluar përmes rrugëve qytetit para banorëve për të sensibilizuar që ta mbrojmë planetin tonë, Tokë, planetin më të mrekullueshëm që ka krijuar natyra në gjithësi. Të mbrojmë edhe mjedisin dhe Tokën në rrethin e Kurbinit. Në rrethin, pikërisht kjo ka qenë edhe modha e atij aktiviteti dhe mesazhi që të rinjt kanë përsjell, si për t'i thënë të gjithë banorëve që ta mbrojmë, ta mbajmë pastër këtë vend. Për t'u thënë përdorësve të makinave që janë jo pak në qytetin e Laçit, sa më pak lëvizje në këtë qytet vogël që mund ta përshkosh me këmbë, mund ta përshkosh edhe me bicikletë dhe ta rrymë nga ndotja me gazra.